Rreth 30 vullnetar janë bërë pjesë e konkursit lokal në kuadër të ditës botërore të Kryqit të Kuq dhe gjysmë hënës së Kuqe. Shpëtim Boriçi, drejtori I Kryqit të Kuq dhe I Gashkodër, tha se nevoja për të patur të rinj që dinte japin ndihmën e parë është e nevojshme për shkak edhe të rritjes së aksidenteve në rrugë dhe fatkeqësive natyrore. Rastet e aksidenteve, rastet e katastrofave lokale ose edhe më gjon, për çuditë tonë janë duar në rritje. Dhe informacioni gjithmonë është I nevojshëm dhe I domosdoshëm. Duhet kemi gjithmonë informacionet e duhura për të përgjigjë në mënyrën e duhur me personin të aksidentuar. Nima e parë quhet minuti I artë, sepse në ato minuta mundesh me shpëtu ose me agavru jetën e një personi I cili është aksidentuar edhe ka nevojë për ndihmën tonë. Ne theksojmë gjithmonë që askush nuk mundet më ndërhy në një situatë, në një moment, një aksident për të cilin nuk ka informacion edhe nuk din se si të sillet. Prandaj është zgjidhja më e mirë është që të kufizohet deri te lajmërimin e organeve që janë të specializuara për aksidentet, sesa më ndërhyjnë në mënyrë të gabuar. Sepse kemi pa që duke ndërhyrë në mënyrë të gabuar nga dëshira për me dhënë ndihmën e parë, po duke ndërhyrë në mënyrë të gabuar, jeta e njerëzve ka rritë edhe në fatalitete. Teksa vëm theksin tek rëndësia e dhënies së ndihmës së parë, Boriçi apelon edhe drejt atyre që nuk kanë njohuri për këtë, që të shmangin ndërhyrjet në rast të aksidentesh, pasi në vend që të bëhen ndihmë, mund të jetë e kundërta. Dhënia e duhur ndihmës së parë, ndryshe quhet edhe minuti I artë, duke rezultuar shpëtimtar për jetën e të aksidentuarve.